Rininë e sotit, fort, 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 janë degjenerue te në pikën e funit, po të tregoj. Nuk e bon veshën qysh i ka hije njerit, pikëspari. Shkojnë femnat gjysëm zveshne. Ajo mendon që lakmon dikush aty, përkundrazi, ato refuzon gjithkush. Çdo i ri refuzon ato, se nuk pëlqen ajo. Po, ka unë femna me shku qysh duhet, mu vesh mirë, me fol mirë, ani, nuk është e thonë mos me shku me shokë, me shoqe, nuk është e thonë, po me shku si njeri, jo ashtu, jo ashtu. Qashtu, t'rit, tash më shumë t'rit tonë, që ta për moshkë e kam fjallën, këta më shumë kanë marrë për perëndimi. As këta nuk janë në rrugë drejt. Pse? Qysh shkon e kalon një kohë, bo vakia një vete, bo vakia dy e tri e qysh po i shoh po i një. E ta tradhtojsh një femën. A është punë e mirë tradhtia? Tradhtia është ogjës fillim dhe mbarim, ajo ka emrin tradhti, tradhtijet ajo. E për ata moshkut edhe tash e kanë zgjedh. Në Dukagjin shkojnë Prishtinës martohen, ata pe atje i vini marrin këtu. Për me i mbulu që ato, që ajo dalë me një femën, valla unë më dalë me qëtë djalë. Ajo djalë atë valla më qëtë dalë me qëtë vajzë. E tash, për me i mbulu që ato, ikën largë e më largë. Në për onë të Kosovës morën. Sa i përket të rinjve që po braktisin Kosovën, Rexhepi ka fjalë mjaft të ndjera për të thënë atyre. Çka vyn pasunia atë dheu, çka vyn kur jetë veç tone, të moshës teme. Rinia, fëmija është armeri. Pa armeri, çka menon? S'ka armeri këtu. Rinia po dalin, po jetë veni veç në pleqën plaka. Nuk ka, shumë. Po ti thush gabim është, nuk më në nalë. Unë i kam dy për jashtë, së në nalë, se s'ka pare. Një djali jam i pej fakultetit të dalë shkuë me njerë mas lufte në Gjermani. I kanë rreq punë të veta, tu nga tjeta, bile këtu është ma e në shpia. Madje, ai thot se më parë do të pranonte varfërinë se sa të braktiste vendlindjen e tij. Po të shakon vend të rinis, unë, për dhe jam konë i ri, unë për para do të pranoj varfërinë se ti ku dalë të lëshoj vend të me dalë të shkoj të jetoj dikun. Po sot ju nuk e pranoni ato, a na e kena pranu? Sa s'tan si kena pas kushtet e mira, tregova pak më parë që s'kena pas kushte. Ndër të.